Mani, nuk shkuan gjëra ashtu siç duhet sot besoj. Po, deri në pësimin e golit ishim mjaft mirë të organizuar, fazën mbrojtëse. Pas pësimit golit edhe ne kërkuam që të shënonim dhe të marrim një rezultat pozitiv. Për këtë arsye krijuam edhe shumë hapësina mes reparteve dhe na ndeshkuan në dy herë të tjera. Duket që Bessania po kalon një moment vështirë. Duhet punojmë, duhet përmirësohemi. Momenti i vështirë është. Vim pas dy barazimeve dhe vjen kjo hupje. Duhet punojmë që të kemi karakter fitues, sepse në dy ndeshjet që kanë kalu kemi kanë avantazh dhe na kanë barazuar. Në pjesën e parë ndoshta deri diku të barabartë me Sopotin. Po, deri skuadra të tregoj. Deri në momentin e golit ishim mjaft mirë, ashtu e kishim ndërtuar edhe lojën me kundërsulme nga krahët. Por kjo e futbolli, shënojnë të parët, pastaj u çuam na me siç e thash për të gjetur golin e barazimit dhe krijuam hapësina. Ndoshta lojtarët e Stolit mund kishin bërë diçka më mirë apo çdo ndeshje ne aktivizojmë lojtarë që janë të ri, kanë nevojë të përshtaten ato me kampionatin. Është kampionat që don luftë, nuk është një kampionat i cili ke hapësina për të luajtur. Do të përshtaten, për atë thash edhe pak më përpara që duhet të punojmë shumë për të përshtatur kategorisë. Besoj që javën e ardhshme gjërat vështirësohen dhe objektivet të tjera sërish për të marrë pikë? Patjetër, unë e kam theksuar në intervista të tjera, ekipi është ndërtuar për të marrë pikë në çdo fushë. Cili është kundërshtar i rradhës? Shkojmë në Shijak me Erzenin. Normalisht shkojmë për rezultat pozitiv. Do të shohim edhe gjendjen e ekipit, do të shohim edhe lojtarët, sepse kemi pas edhe mungesa. Por ne shkojmë, e kam theksuar në intervistat më përpara, shkojmë për rezultate pozitive. Faleminderit. Faleminderit.